is ose faktor risku për to me Tunizin për shembull. Ka diferenca shumë të mëdha lokalisht. Por ajo që vjet re, po të vini re në të gjithë shtetet, ka një diferencë ndërmjet femrave dhe meshkujve. Mm. Pra kjo qëndron konstante dhe koherente në të gjithë shtetet. Është e vërtet dhe një fakt i caktuar në raport përmendet, megjithëse po thjesht ta përmendni që nuk përfshihen varësit nga drogat, kjo problematikë se përndryshe meshkujt do fillonin do superonin ndoshta femrat, jemi në këtë moment dhe është një diçka që gjithkund në botë ne kemi këtë problematikë që femrat kanë pak më shumë prekje ose ndoshta raportojnë më shumë problematikën që kanë, ndërkohë që meshkujt tentojnë të jenë më të mbyllur, se duket si shenjë jo burrërie kur ke një problem ta shpresh, patjetër jo të gjithë, po aq mjaftueshëm sa të bëjë ato diferencën statistikore ndërmjet femrave dhe meshkujve. Atë është raportimi dhe jo ndonjë element tjetër. Edhe raportimi, edhe raportimi, po gjinia femër ka një tendencë të jetë më e prekur nga disa nga problematikat. Ndoshta jo në atë distancën aq të madhe sa ç'duket aty, por ka një tendencë pak më të lartë. Okej. Cerga, e njëti mirë situatën, mos nga bëjnë në Shqipëri, keni zhvilluar studime, keni patur një platformë tuajën, në bashkëpunim me autoritetet shqiptare, më korrigjoni nëse gaboj. Dy opinionet para, së pari, çfarë tregon që më shumë se gjysma e popullsisë Shqipërisë ka vuajtur nga një lloj simptome e shëndetit mendor, siç thotë ky raport, dhe pse më shumë femra apo meshkuj që ndron sipas jush ky dallim? I bashkangjitem mendimeve të doktor Altimetit dhe doktor Demit, absolutisht. Duhet jemi shumë të qartë për të dhënë pikërisht dhe për të shpjeguar se si çfarë do të thonë këto shifra. Shifrat faktikisht tregojnë që ka simptoma të shëndetit mendor, duke filluar nga stresi, nëse je i mërzitur, që gjitha këto kanë qenë pjesë të pyetësorit. Dhe nuk do të thotë që është një çrregullim i shëndetit mendor. Sidoqoftë, shëndeti mendor është një spektrum mjaft i gjerë, njësoj si shëndeti fizik. Dhe kjo është shumë e rëndësishme dhe është e rëndësishme që të flasim për këtë gjë. Numrat janë të rëndësishëm në atë që njerëzit që i raportojnë flasin më pastigm për shëndetin mendor. Do doja shumë të shikoja se si ishin pyetjet të vendosur edhe sepse mënyra se si shprehemi, sigurisht ka ndryshime kulturore në për vëndet të ndryshme, për shumbulla je andjesh i mërzitur dhe shpesh në përkëtimin e pyetjeve, shpesh nuk ka një adaptim kulturor, ka thjesht një përkëtim fjallë për fjallë, dhe kjo pastaj ndikon në përgjigjet që meren edhe në përqindjet, por, si shpo thosha, problemet shëndetësore, njësoj fizike dhe të shëndetit mendor, janë një spektrum që nuk ke një problem të diagnostikuar ose një çrregullim të shëndetit mendor, nuk do të thotë që ti je në gjendje jashtëzakonisht të mirë të shëndetit mendor, njësoj siç edhe me shëndetin fizik. Prandaj është mjaft e rëndësishme që flasim për këto gjëra. Besoj se kjo është kryesorja. Për sa i përket ndryshimeve, pra tek 50%, 58% dhe 40% për mua janë që dikush ka pasur një shqetësim, stres, mërzitje dhe kjo është absolutisht, ndoshta duhet kishte edhe më shumë. Por në qoftë se flasim për çrregullimet e shëndetit mendor, janë shifrat që thanë mjekët dhe pak a shumë ka pasur një rritje, disa herë ka pasur, në disa shtete ka pasur dhe dyfishim të problemeve të shëndetit mendor gjatë pandemisë, por pastaj kanë rënë përsëri këto shifra në Europë, por besoj edhe në Shqipëri ka qenë pak a shumë e njëjta gjë. Ndryshimet gjinore në shëndetin mendor kanë filluar gjithmonë tek femrat, kanë qenë më prominente, sidomos depresioni dhe ankthi, dhe këto janë ato që marten zakonisht sepse janë më të shpeshta, problemet më të shpeshta të shëndetit mendor. Por vitet e fundit ky ndryshim i disgjinive ka ardhur duke u ngushtuar dhe kjo duket, sidomos mund ta shikoni nëse krahasoni Shqipërinë me Kosovën, Kosova e ka këtë ndryshimin mi gjinore ka shumë të vogël. Por në të gjithë Europën dhe në të gjithë botën po shikohet që ka një afrim midis faktikisht prevalencës së shëndetit mendor tek femrat dhe tek meshkujt. Është
dhe shikohet edhe në këtë raport. Pse kjo është për shkak të raportimit, siç thot Alimemeti, apo ka edhe faktor tjerë? Absolutisht, absolutisht. Është shumë komplekse. Përse femrat kanë më tepër, kanë shpesh janë viktima të dhunës në familje, që është numri shumë i pakët në meshkuj, janë problemet e postpartumit depresionit, që ndodh në masë, është një nga problemet kryesore të shëndetit mendor në tek femrat. Pra ka një mori arsyesh përse, sigurisht raportimi dhe nën raportimi tek meshkujt jep edhe një rritje akoma më të madhe. Dhe tek meshkujt shikojnë më tepër problemet e sjelljes, sidomos tek djemt dhe adoleshentët, kurse më vonë në moshë janë probleme të tjera, probleme të substancave, të alkoolit e të tjera, të cilat si shtan dhe mjekët në qofë se meren dhe këto në konsiderat, pastaj ky ndryshim zvoglohet gjithmonë më tepër. Okej, do rikthehem te kjo shumë shpejt.